Si mund të gjeni fluturime të lira për pushime, ja 5 këshillat për të kursyer para. Pushimet janë ai momenti magjik i vitit kur ne mund të largohemi nga rutina e përditshme dhe të zbulojmë vende të reja magjepsëse, por çfarë ndodh kur buxheti i kufizuar duket se i pengon ëndrat tona të udhëtimit? Për fat të mirë, ka disa strategji për të gjetur ofertat më të mira në fluturimet e pushimeve. Sigurisht është një proces që kërkon kohë dhe durim, por rezultatet mund të jenë shumë shpërblyese. Kemi sjell disa këshilla të dobishme për të kursyer para pa hequr dorë nga përvoja e udhëtimit. Shmangni fluturimet në fundjavë. Meqense shumica e njerëzve preferojnë të udhëtojnë të premten ose të shtunën, çmimet e fluturimeve pritet të rriten gjatë fundjavave. Për të gjetur çmime më të mira, atëherë merrni parasysh udhëtoni gjatë javës, si të martën ose të mërkurën. Linjat ajrore shpesh ofrojnë tarifa më të lira për udhëtimet në këto ditë, më pak të mbushura me njerëz. Për më tepër, fleksibiliteti në daljet e nisjet dhe mbërritjes mund t'ju lejojë të zbuloni çmime edhe më të favorshme. Fluturoni nga aeroporte dytësore. Nëse jeni duke kërkuar për tarifa të përballueshme, mund të provoni të eksploroni aeroporte dytësore si në zonën tuaj ashtu edhe në destinacion. Fluturimet nga këto aeroporte janë shpesh më të lira se ato më të njohura. Merrni parasysh përdorimin e mjeteve shtesë të transportit për të arritur në destinacionin tuaj përfundimtar nëse kjo rezulton në kursime në koston e fluturimit. Kur rezervoni fluturimet, përdorni navigimin Incognito. Nëse kërkoni për fluturime në internet, linjat ajrore ka të ngjarë të gjurmojnë kërkimet tuaja dhe të rrisin çmimet bazuar në aktivitetin tuaj. Për të shmangur këtë kurs, provoni të shfletoni në modalitetin incognito ose private në shfletuesin tuaj. Në këtë mënyrë, faqet e internetit nuk do të mund të njohin vizitat tuaja të mëparshme dhe të shihni çmimet më të përditësuara dhe konkurruese. Përfitoni nga faqet e krahasimit të çmimeve dhe fluturimeve për pushime. Ka shumë faqe interneti të dedikuara për krahasimin e çmimeve të fluturimeve. Përdorini ato. Këto ju lejojnë të krahasoni ofertat më të lira nga linja ajrore të ndryshme në një faqe. Përpara se të blini ndonjë fluturim, atëherë përdorni këto platforma për të krahasuar çmimet, tarifat e bagazheve ose opsionet e tjera të disponueshme. Ndiqni linjat ajrore në mediat sociale. Shumë linja ajrore ofrojnë oferta ekskluzive dhe promocionale speciale për abonentët e gazetave të tyre. Regjistrohuni për të marrë përditësime direkt në kutinë tuaj hyrëse. Jo vetëm kaq, por ndiqni linjat ajrore që operojnë në linjat që ju interesojnë në rrjetet sociale. Në këtë mënyrë do të jeni ndër të parët që do të dini për ofertat speciale dhe do të mund të shfrytëzoni mundësinë për të fluturuar dhe rezervuar fluturime me tarifa të reduktuara. Prapë ke vjerë, këtu mos e lërë, këtu se...